Bashkimi i numrave që nuk sjell fitoren e rithemelimit, nga Roland Shefoku. Ndodhi ajo që deri pak muaj më parë, quhej e pa imagjinueshme. Gazmend Bardhi dhe Agron Gjekmarkaj, dy kundështarët e armisht më të mdhenj politik Cali Berishës, që nga e martë e shkuar, janë nën kryetarët e ti në grupin e rithemelimit. Një ndryshimi beft statutor me procedurë të përshpejtuar solli katapultimin e tyre në pozitën e dytë më të rëndësishme në atë parti që zotron më shumë antar, por nuk zotron vulën. Në fakt, jo vetëm në PD-n zyrtare. Për edhe më gjerë, kjo New Entry ka sjell jo pak pakënaqësi për mënyrën se si ata u bën pjesë e kupolës drejtuese të këtij grupimi. Së pari, për faktin se ky nuk është bashkim zemrash, por bashkim mekanik numrash, dhe nuk ka moral, dhe nuk krijon frymë. Dhe e dyta, akoma më rëndësishme, të dy personazhet politik nuk janë votuar në forumet dhe në antarësinë e këtij grupimi. Të dy nuk kanë bërë minimumin në këtë prapakthehu, duke kërkuar ndjesë publike antarëve të PD-s. Ato pak fjalë mospendese në opinionin e Blendi Fevziut, më shumë u than pas këmbgulljes së gazetarit se sa nga një detyrim personal. Por është ky bashkimi i madh që dëshironin dhe pristin demokratët? Pra edhe mbar opinioni publik, apo kemi të bëjmë një pazar? E vërteta është se nuk ka antar në PD që nuk e kupton që ky bashkim është shumë i sforcuar dhe vetëm numrash, dhe nuk sjell asgjë më shumë. Janë vetëm dy individ të dorëzuar përballë një realiteti që rithemelimi e dominon partinë dhe ata u kthyen aty dhe kaq. Sigurisht që nuk vëmë në diskutim vlerat vetjake në profesionet e tyre të Gazmend Bardhit dhe Agron Gjekmarkajt. Madje i dyti është një nga intelektualet më të spikatur në vend në fushën e letrave dhe të mësimdhënies. Por tjetër gjë është arti i punës profesionale dhe tjetër është arti i politikës. Për analogji, i kthehemi historisë politike të Shqipërisë në vitet 20. Me diplomën e Harvardit në xhep dhe jo vetëm Fan Noli dhe Faik Konica, ishin vërtet shumë më të arsimuar. Por Ahmet Zogu, madje pa diplomë, fitoi çdo betejë politike me ta, aqsa në një moment pleqtë e Bostonit, Noli dhe Konica e pranuan që malësori nga mati i kishte mundur në çdo drejtim dy dishepujt e kulturës shqiptare. Sigurisht që Gazmend Bardhi dhe Agron Gjekmarkaj nuk janë as Noli as Konica. Për këtë krahasim e bëjmë sepse niveli i tyre profesional është më i lartë se sa mesatare e nivelit të kësaj partie. Kontributi i Bardhit dhe Gjekmarkajt në PD. Të dy do afruar në parti nga Lulzim Pasha. Të dy kanë qenë nga më të vlerësuarit e tij kur ai ishte kryetar. Sekretari i përgjithshëm i partisë, madje edhe ministër në qeverinë e Edi Ramës në atë kohë koalicioni Turpi, Gazmend Bardhi ka qenë numri 2 i kësaj partie dhe mbart mbi vete të gjitha mëkatet, gabimet dhe fajet që akuzohet Lulzim Pasha për dështimet e PD-s. Ndonse, jo në nivelet e Bardhit, edhe Agron Gjekmarkaj ka qenë pjesë rëndësishme e partisë. Ai arriti të bëhej nën kryetari i kuvendit me bekimin e Lulzim Pashës, dhe për të paktën për 2 vitet e fundit, ai mbart të gjitha mëkatet, gabimet dhe fajet që akuzojnë Lulzim Pashën për vendimet dhe qëndrimet e tij. Edhe historia e tyre në zgjedhjet e fundit parlamentare të 25 prillit 2021 nuk është për lavdërim. Kështu, Gazmend Bardhi mori në Elbasan 3.999 vota. Ishte i pari në listë dhe doli i pesti në renditjen për numrin e votave të marra. Në këtë qark, PD mori 6 deputet, dhe nëse do të ishte listë e hapur, vërtet rrezikonte të merrte mandatin. Ndërsa Agron Gjekmarkaj në Lezhë ishte i dyti në listën e Pashës dhe mori në ato zgjedhje 4067 vota. Ai doli i treti për nga numri i votave nga 4 deputet që PD mori në këtë qark. Por pjesë më rëndësishme në këtë histori është se ka vite që të dy nuk janë provuar nga vota e demokratëve në strukturat e kësaj partie. Të mendojmë një moment se nëse do të votoheshin për të qenë ose jo antar të kryesisë. Nën Z, në grupimin e rithemelimit, shprehen se pak ishin gjasat që të kishin fituar. Por edhe pse të mikluar për kryetarët në krye të listave, dhe të mikluar nga mediat dhe nga postet në PD, duket se ata nuk gëzojnë mbështetjen e demokratëve. Por edhe më gjerë, nëse do të ishte një listë e hapur dhe gara e barabartë, zorse do të merrnin kaq shumë vota. Por edhe më i rëndë, duket tashmë vizioni që ata kanë patur për Partinë Demokratike. Në ndarjen e madhe të PD-s, sot nuk di se si ndjehen ata të dy, por deklaratat e tyre spektakolare janë pjesë e arkivës së art të medias. Deklaroi Agron Gjekmarkaj më 30 shtator 2021. Nëse fiton linja e Berishës, unë largohem nga Partia Demokratike. Po Gjekmarkaj më 4 maj 2022 shkroi një status në Facebook. Po të ishte Kongresi i Demokratëve, do kisha ndenjur se ka mbi 10 vjet që u dal për zot publikisht interesave të tyre. Po që Kongresi i familjes Berisha, të cilët për fat të keq e përdhimbjen time u rrëzuan të dy, duke rendur drejt pushtetit. Demokratët nuk janë dele, dhe ata nuk po kërkojnë një bari. Ata e kanë partinë në krizë, sepse dikush me ta do cilët si bari që bën shtëtoj me delet e veta. Për edhe më spektakular në qëndrime ka qenë numri 2 i partisë që sot me atë që ka shprehur i ka mbetur si një çengel që e tërheq kurdo dhe kudo. Më 3 tetor 2023,
Kazmend Pardhi shkroi në Twitter: Babi Zenit, njeriu të vetëm përgjegjës për 26 të vrarë në Krtec. Duhet gjej kohë të paktën të shkoj për ngushëllim baxhanakut të tij. Koha kur çdo punë e mrim, kalonte nga zyra e Zenit, ka mbaruar me vendim të dash në 19 maj 2021. Sa më parë ta kuptosh, aq më mirë për ty. Pikpyetjet e mëdha të këtij bashkimi. Pasi janë rehatuar në kotuqet e detyrës së nënkryetarit në Selinë Ishqup, vijnë edhe antrallat. Për të dy, aktualisht shtrohen 3 pyetje të mëdha që lidhen me qendrimet që ka mbajtur rithemelimi, por edhe ata vetë. E para, si do të jetë raporti i rithemelimit me SBA-n kur dihet që Berisha ka marrëdhënie të ndera dhe është i shpallur non grata prej tyre? Dhe a do të vijojnë ta cilësojnë Yuri Kim se ka qenë guvernatore e Shqipërisë? E dyta, a do ta cilësojë SPAK një band të armatosur dhe drejtuesin e tij Altin Dumanin në kontrollin e kësaj bande? E treta, a do të vijojë revolucioni dhe mosbindja civile për përmbysjen e qeverisë? Këto pyetje përvëluese përbin bazën e moralit të asaj që ata e quajnë bashkimi i madh. Por që në fakt rezulton bashkimi i vockël, nuk është gabim të ndrosh mendje dhe ide, sepse siç thoshte Winston Churchill, vetëm një politikan budallan ke bën këtë. Por mënyra se si e bën kërkon jo vetëm guxim, por edhe moral nëpërmjet një pendese të ndjerë që njerëzit ta kuptojnë vërtet këtë. Dhe më shumë se kaq, në politikë gjithçka funksionon nëpërmjet institucionit të votës. Si mund ta bëjnë këtë Gjekmarka dhe Bardhi, të cilët deri tani nuk janë të votuar? Basha me gish në gojë. E vetmja e mirë e këtij bashkimi është largimi nga Lulzim Pasha, si pjesë e asaj pakicë të çuditshme njerëzish. Fakti i braktisjes më të madhe është i diplomatëve amerikan. Kulmi i saj ishte se sekretari i shtetit Antony Blinken nuk e takoi atë gjatë vizitës së tij në Tiranë, dhe kjo ishte shprehje e hapur e mungesës së besimit ndaj këtij politikani. Ndërkaq, me largimin nga grupi i tij, Gjekmarka dhe Bardhit, ka një vlerë që sepaku shumica e kanë kuptuar që Basha i përket së shkuarës dhe kaq. Por edhe këtu ka një problem që ata vetë nuk e sjellin fare në memorie. Është ende e freskët ajo që Gjekmarka i tha në Laç pas sulmit të 8 janarit 2022. Lulzim Basha është trim dhe amund dëshmitari. Po sot, çfarë do të thotë? Është vërtet që Lulzim Basha është ai që është. Ai nuk arriti kurrë të bëhet lider, pavarësisht se ishte kryetari i partisë më të madhe në opozitë. Por çfarë ndodhi me Gjekmarkën që e mbështeti kur nuk duhet ta mbështeste? A është humorizim mënyra se si po bën politikë edhe në këtë situatë? Marrim vetëm një aspekt. Premtoi se në muajin mars, PD-ja që i drejton do të shpallte listën e kandidatëve për deputet për zgjedhjet e vitit 2025. Ndërkohë që aktualisht nuk kanë përfunduar ende mbledhjet në degët e kësaj partie në të cilat bëhen propozimet. Ndoshta kjo lista duhet i ketë ngatruar keq punët. Bashkimi i çuditshëm që po sjell negociata të çuditshme me PS-n. Edhe më e rëndë bëhet situata pas bashkimit të madh. Pikërisht mungesa e votës ka sjell një fenomen që në këto 34 vjet e ka grujer për keq politikën. Pa asnjë element të transparencës, pa u votuar nga forumet, përfaqësues të rithemelimit, disa persona aty po negociojnë me përfaqësues të PS-s për një marrëveshje në fitim për të dy palët. Reforma zgjedhore dhe komisionet parlamentare janë tashmë baza e kësaj marrëveshje dhe këtu nuk ka gjë të keqe. E keqe është mënyra se si po kryhet. Së pari pa mandatim nga forumet e partisë dhe së dyti në kundërshtim me deklarimet publike të tipit me Ramën, armikun më të egër të shqiptarëve që nga viti 1990 nuk ka bashkëpunim. Dhe në këmbim, PS do të fitojë ndërprerjen e situatës me eksese në kuvent dhe nisjen e normalitetit të punës të seancave plenare dhe të komisioneve. Duket që ndërmjetës në këto negociata janë Bardhi dhe Gjekmarka që deri dje kanë patur qëndrime shumë të moderuara. Por a është kjo një fitore e rithemelimit? Mundet, por përsëri në kujtes na vijnë deklarata dhe qëndrimet ekstremiste. Ku shkoi revolucioni dhe mosbindja civile që u premtuan demokratëve? Duket se edhe këtë herë do të kalojmë me justifikimin ashtu ishte një punë. Mjafton kjo për të kuptuar se kjo është arsyeja e madhe që kjo opozitë nuk fiton përballë Tiranës, sepse gjithçka është një bashkim numrash dhe jo parimesh dhe zemrash.